Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Teksa shumë mendonin se ai mund të merrte detyrën e udhëheqësit suprem të Iranit si pretendenti kryesor i këtij froni, presidenti ose ish presidenti i ndjer tashmë Ebrahim Raisi posoi një aksident të mistershëm ajror duke gjetur vdekjen. Megjithse udhëheqës suprem zgjidhet nga një organ klerikësh, ai ishte brigatit të pasonte 85 vjeçarin. Ali Khamenei si trashëgimtar për shkak të shëndetit të dobët të këtij të fundit. I ushqyer me frymën e sundimit fetar në vend të cilin e kultivoi akoma e mëtej, ai ishte një klerik konservator musliman shiit që e shndroi vendin e tij në një shtet tërësisht teologjik. Por me sa duket, planet e 63 vjeçarit u prend në mes pas ditën e së dielës, kur ishte duke udhëtuar me helikopter bashkë me ekipin e tij, ministrin e jashtëm, kreun e gardës presidenciale dhe ekipazhin të cilët gjithashtu gjetën vdekje. E kjo ngjarje vjen në një kohë kur lindja e mesme gjendet mes një konflikti dhe tensionit të vazhdueshëm. Irani ka nxituar të shpallë 5 ditë zije, teksa i kanë vendosur kapak, mund të themi, jetimeve për vdekjen duke e cilësuar si aksident. Por kush ishte Ebrahim Raisi dhe si do ndikoj në Iran vdekja e tij? Çfarë shkruajnë mediat ndërkombëtare? A do të ndryshoj politika e Iranit pas kësaj dhe cili është shqetësimi i superfuqive si Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pas siglës do të jemi në studio për të folur mbi këto zhvillime, por edhe aksionin e policisë së Kosovës në veri, një aksion që ka ngjallur një tjetër fortunë sa në Prishtinë, sa në Serbi, aq dhe në Washington dhe Bruxelles. Shigjetat janë hedhur drejt Albin Kurtit, i cili akuzohet që ka ndërmarrë një aksion të pakoordinuar që po i hedh benzinë zjarrit. Sigla.